Третий лайк. Ну, а топы какой? Organizovanje bez obave ekonomike koje se razreši kroz sišenje od to inicijativa. A do tjeli moje ljube si prodao se što tjeli baš ko nema intenziti kulinarno? Ne besojmë shumë në këto inicjative dhe në këto takime, për dalim për atyne të mbajtan mes politikanëve, konkretisht mes dy qeverive, mendoj që takimet mes bizneseve shqiptare të gjitha treva, do t'i kontribuojmë një përmirësimi të shkëmbimeve tregtare, të cilët aktualisht nuk janë shumë nivel të duhur. Cilat janë eksperienca tuja si prodhues që keni pas? A keni pas bariera gjatë shkëmbimeve tregtare? Në fakt, kompania jonë me produktet tona është që 10 vite, domethënë, prezant në tregun shqiptar dhe nuk mund të them që kemi pas barierat pa kalueshme, po gjithsesi nuk mund të themi që ka sot bërish të bësh biznes në Shqipëri, do thotë për një kosovar është e njëjtë si të bësh madje edhe ndoshta edhe më komplikuar se sa të bësh biznes në zonën e cilën do pe vendet të Bashkisë Evropiane. Do thotë mendoj që institucionet e dy qeverive mund të bëjnë shumë më tepër në lehtësimin dhe heqjen e këtyre barierave, të cilat sadopak e ngarkojnë shkëmbimin tregtar dhe mendoj që vend për përmirësim ka, sidomos në këto ditë dhe në këto kur po flitet jashtëzakonisht shumë për shkëmbimin tregtar mes dy vendeve. U tha gjatë forumit që duhet të rishikojmë disa marrëveshje tregtare që këtu Kosova madje edhe me vende që synojnë në Bashkimin Evropian, si marrëveshje, që është marrëveshje e CEFTA-s. A vendon ti se do të rishikohet kjo marrëveshje edhe ai keni qenë ju si prodhues të barabartë me Mendoj që qeveria Kosovës ka bërë një gabim në momentin kur ka nënshkruar marrëveshjen e CEFTA-s, për dallim prej asaj të MSA-s, ku është negociuar me muaj, ndoshta edhe me vite, dhe aty janë kërkuar disa favore për të mbrojtjen e prodhimeve vendore në radhë të parë ato agroindustriale, kurse marrëveshja e CEFTA-s mendoj që në një farë forme e ka dëmtuar prodhuesin edhe ashtu të dobët në Kosovë, sidomos në këto vitet e pe kur ka hyrë fuqi dhe CEFTA ka shumë vite që ka hyrë fuqi, sepse sot mendoj që prodhuesi kosovar është në pozitë pak më të mirë dhe është më sfidues për kompanitë importuese, po natyrisht që mendoj do të ishte mirësor dhe një rishikim i kësaj marrëveshjes, e cila do të mbronte disa nga produktet e Kosovës. A mendon se produktet përmes kësaj marrëveshje nuk kanë mbrojtje? Do thot përmes kësaj marrëveshjes së CEFTA-s, do thot është liberalizimi i tregut total, do thot nuk ka asnjë kuotë të kufizimit të asnjë produkti i cili mund sot të importohet në Kosovë.